Unë them që modelit që ka sepse i përmendë dhe modelit që ka Evropa dhe të tjerë për sa i përket kësaj ngrihine, kjo është një strukturë solide, ka eksperiencën e vet dhe ka referencat kushtetuese ligjore mirë organizuar nga ana ligjore dhe kësaj ligjore. Kuptohet ka strategjinë vet edhe të sfidave të afatmesme 2023-2027 ku ballafaqohen me gjithë matricën e sfidave të saj dhe çfarë parashikohet përmes analizave që i bën ky sektorëve të ndryshme të ekonomisë dhe ku ka parashikuar ato sektor me risk, si të janë të shumë me styre dhe ato që i fkitet për incinatorë, për asimin, për shëndetësin, për infrastrukturën, të jetë adarë. Nuk e kemi me kontrolin e lartë të shtetit. Lutem, eksperienca e Europiane, përse si Italia që i përmendet, a dhe të tjetë. Jo, s'përmenda Italinë as gjonë. Dan e përmendën një term për Italinë, pra dan si quhet nominalisht, po si quhet nominalisht struktura e këtij. Jo, unë doja të di. Ka emrin e vet pa italian të kanë standard akronim që përmendet ju. Apo edhe vende të tjera si Holanda, unë kam qenë në Holandë, me fjalë mes shumë sfidave që ka ky këto, sepse aty del suficit buxheti i shtetit holandez edhe për shkak të një farë mënyre legalizimi të shaqit që u përmend. Ku që për atë buxhetin surplus. Por ndërkohë që aty krahas kësaj strukture jam dakord që ka edhe strukturën e gjykatës llogarisë, që është ndarë, por janë komplementare një me tjetrin. Do të thotë që gjithë ato gjetje që bëhen nga puna e inspektorëve të këtij institucioni të shkojnë në të vlerësohen nga gjykata e llogarive. Nuk duhet të gjykata llogarive.